Lulzimbasha e kreut Partisë Demokratike ka nisur sot turin e takimeve me strukturat dhe qytetarët në Durrës. Basha tha në takimet sa jo që ndodhi më 25 prill ishte masakra e votave ku shteti kombinoi forcën me krimin apo anasjelltas. Basha u shpreh se ne këtë betejë nuk e nisëm për veten tonë, por për shqiptarët. Bëj për Shqipërinë kjo betejë, bëj për prindërit tanë, të cilët prej vitesh lëngonin me pensione të mbetura në vend numëror me koston e jetës së rritur. Kjo betejë bëj për të rinj që duan të ikin. Të gjithë jemi dëshmitar se si kërcënuan administratën publike, se si e përdorën atë, se si punësuan në mënyrë të paligjshme dhe pastaj kanë filluar largimin nga puna. Që nga Ardian Çela Joshes tek Benet Beci Keshit, e lajër duroj postës shqiptare, e dhjetra të tjerë, dosit e cilave dergjen prej 2 muajsh ose më shumë në SPAK dhe në prokurorit e vendit. Kjo është një sfid për drejtsinë e re. Kjo është një sfid për institucionet zgjedhore ku dje janë depozituar kërkesat për pavleshmërinë në 9 qarqe dhe rivotimin në 9 qarqe. Është KQZ dhe njëti kas i cili me urdhër të Edi Ramës prishi fletën e votimit, pasi prishën kushtetutën dhe pasi miratua në mënyrë antikushtetuese ndryshimet e 5 tetorit.